Është gati. Mund të kthehem në kohë? Vërtet? Do kthehem në kohën e të madhit Gjergj Kastriot Skënderbeu. O Gjergj, më ej! Shqiptarët janë njerëz të lirë, të mësuar të vdesin për atdheun e tyre. O Gjergj! Jo të jetojnë si skllevër të të Këtu huajve. vajte këtu, e kam ardhë nga e ardhmja, vlla, vetëm, pasi kam lexuar histori dhe kam parë çdo lloj gjëje që është bërë, të të tregoja, ktheu plak, ktheu vari karin, ktheu vlla në Turqi, ktheu sistemo atje, boj familje, sistemo jetën tënde, shijo jetën, nuk ja vlen o plak. Nuk ja vlen nga gjithë shqiptarët që janë bo, 20% janë bo turq, 20% janë bo serb, 20% janë bo grek. A kupton? Dhe 20% që kanë ngel, 39% kanë hik, 1% është bo që t'i qish rob të plak. 1% ca janë futën në parlament atje, gjithë shqiptarja po njoni më rob qirë se tjetër, a kupton? Që s'ke qa bo, vlla, ja, ne që janë bo dhe shumë gjinor që, a kupton? Se kupton koncepti shyqyr zotit që se kupton, po është bo muhabet, është bo muhabet pëlqimash plako. Kështu që për mendimin tim, hika lal, respekte, na e boj halal, për zotin na e boj halal, theu mrapa vllai tem se s'ke qa bo, s'ke për qa lufto plak. Trujt zoti, gjaci, ciao, Gjergjo, ciao, ciao.